Një tem e zhvilluam në ndreqet ditën tënde, morëm mendimet e qytetarëve, ju shpjegova se është java e mbrojtjes së viktimave të krimit në përgjithësi dhe është një temë ndjeshme, definitivisht mund ta them këtë, por për këtë çështje, për këtë që ndodhë në vendin tonë, se të mos ndodhë nuk do të kishtë nevoj të kishtë javë sensibilizuese për të rejshur vretjen, unë në studio do të flasë me zyrtarë nga institucionet që drejt për drejt ju bje bara për të marrë me këto punë. Është zotriu Basri Kastrati, është udhëheqës i zyrës për mbrojtje dhe ndim viktimave të krimit në kuadër të prokurorisë së shtetit, mirë se erdhët. Mirë se gjithë, përmjës. Është kapitene Tahire Haxholli, e cila është shefe e sektorit kundërdhunës në familje në policinë e Kosovës, mirë se erdhët. Mirë se gjithë, përmjës. Dhe zotri Vebi Mujko është drejtori qendrës për punë sociale në komunën e Prishtines, mirë se erdhët. Po flasim së pari për javën, pasaj për të dalja dhe të shqetësimet që i morën për mes telefonuesve. Qëfar synon në tërsi, cili është synimi përfundimtar i këti organizimi të quajtur java mbrojtjes së viktimave të dhunës? Faleminderit për ftesën. Ashtu si që e thatë, java për të drejtat e viktimave të krimit në përgjithësi ka filluar dje në kuadër të zyrës së kryeprokurorëve të shtetit, të cilën e organizon kryeprokurori i shtetit në bashkëpunim me ambasadën amerikane. Dhe kjo është viti 6 me radhë që ne organizojmë një javë të tillë në kuadër të shënimit të vetëdijsimit të qytetarëve. Motoja e kësaj jave viteve të kaluara ka qenë një javë vetëdijsim 365 ditë shërbim, por kjo mbetet ende. Do të thonë ne gjatë kësaj jave bëjmë ngritjen e vetëdijes brenda një jave. Nëpër shoqërinë në Kosovar në përgjithësi, këtë vetë motoja kësaj jave është fëmijët nuk kanë nevojë ta njohin dhunën, por duke u nisur nga ato që dëgjuam sot, domethënë ka nevojë që edhe për të rritunit ende të bëjmë vetëdijsim se vërtet në Kosovë nuk është ashtu siç parafolësit e thanë, por megjithatë ka edhe ushtrohet dhunë. Pra mund të themi se dhuna në familje përfshin jo dhe në fëmijët, por edhe të rriturit dhe me të përbalet vendin. Sigurisht që po, edhe dhuna nuk duhet ta marrën vetëm në si dhunë fizike. Dhuna përfshin edhe aspektet e tjera, dhunë emocionale, dhunë psikike. Edhe kategoria tjetër, më thonë që është ma shpirë, është dhuna fizike. Në statistikat tona që ne punojmë ma shumë se 13 vite, në kuadër zyrës kryer prokurorit shtetit, disponojmë, më thonë, me një numër mjaftë të madhë të rasteve të dhunës familje, po flasë në nivel të Kosovës, më thonë, në 3-4 vitet e fundit, nga 1170 raste, 1200 raste afërsisht, që asistohen nga zyra për mbrojtje dhe ndim viktimave, diku numri për afërt i rasteve të asistuarat të dhunës familje janë në vitin e kaluar 894, një vit më harë 887, më thonë që një përqindje shumë të madhe e marin statistikat e rasteve të dhunës familje. Zënja Haxholli, me qëfar përbalen e ju? Si është procedura për të telefonuar, kush telefonon më shumë, me qëfar përbalen i kur është fjalla për dhunën e familje, apo dhunën përgjësi? Mënyra e raportimit është në format në ndryshme. Mëndet më marë drejt për zdrejtën nga vetë viktima. Mëndet më marë nga një afrëmi viktimes, nga mediat, që është për t'ju falenderuar për bashkëpunimin dhe pasqyrimin e punës policisë dhe institucioneve tjera dhe një herë vendisimit e qytetarve që dhuna pavarësisht prej kujna ushtrohet, a prej antarit familjes, prej antarit ngusht, prej njerëzit panjur, duhet të raportohet dhe nuk duhet mbetet e heshtur, janë institucionet të cilat i mbrojnë persona që kanë atakuar me dhunën dhe gjithashtu bajnë ndjekjen e kryzëve të vepra penale të ndryshme. Nga viti 2000, po thuj se me njerë mas formimit, në atë natën, viti 2000, të formimit policis, atër të në Mikut dhe të Kosovës, ka fillu të raportohet dhuna në familje, gjë që ishte një tim tabu për para, me siguri ka pas mirë, po duke marë parasysh edhe sistemin i kaluar, që ka qenë sistem represiv, jo mbrojtës, edhe një traditit e mbrojtjes të dhunës në familje dhe të vedisimit qytetarëve ndjekjes e ka asilun mikë normal prej vende më të zhvilluara ku luftohet kjo fenomen. Dhe ma ndihë është nëzirë dhe ligjë është ba mënyrë institucionale më ndjekja e vepra dhunës familje, kështu që ka fillu nga vitin e vetë raportohen këta rase. Unë isha ndërlidhë, ndoshta në telefonatën e
Po. Dëgjuesve. Cilën? Dhe kisha me thënë se në bazë të rasteve, po të dy të ishin pothuajse të njëjta, sikur të ishin marrë vesh apo të ishin një familje, është interesant se kryesisht është duhet mbizotron ky mendim në shoqërinë tonë. Po, mbizotron. Kryesisht dhuna në familje duhet luftohet prej vetë familjes. Dihet se është një parim që thotë një familje shëndosh është një shoqëri e shëndosh. Nuk kemi, nëse nuk kemi dhunë në familje, nuk do shumë a pak vepra penale tjera do të kemi, shumë a pak delikuencë të mitërve do të kemi, shumë a pak keq trajtim të fëmijëve do të kemi, apo edhe vepra tjera sikur ashtu edhe alkooli edhe substancat narkotike. Gjitha gati vinë si rrjedhoj e prishjes harmonisë relacionit në familje dhe kur që orientohet familja, mos ka kundita të asaj të organizimit se kush çka don. Duhet lidhëm në ata se nuk ka asë një rast i dhunës familje, sidomos kur raportohen gratë, du të them, se mbi 95% janë gjinja femërore, gratë, vajzat. Pra, më shumë tira ka dhunë ndaj grave? Ndaj grave, femra, vajzava, po grave, ashtu do me thonë gjinjës femërore dhe të moshuarve. Ndërsa raportimi mes mashkullve është kur është kontesti pronësor vlla me vlla, baba me djalin, edhe kjo që është kontesti. Mirë, po nuk janë ato relacione tjera që ka e lidhen burrin e gruas e tjera. Nuk ka asnjë rast nga përvoja ime, tha me përgjithësi plot që veçë udhëheqi këtë që 10 vite edhe kam punuar edhe si hetuese drejt për drejti që për një shoplak apo për një mosmarrveshje që i drejtohet policisë apo ndonjë institucioni tjetër. Banë të bindur se ka dhunë sistematike me vite e vite, duke filluar nga dhuna psikologjike, nga dhuna emocionale, nga dhuna e mohimit drejta të saj, deri te shkaktohet deri me dhuna fizike. Gjithmonë thuj se shkojnë paralel dhuna psikologjike, psiqike me dhunën fizike. Dhe deri sa ajo ma bëhet e patolirushme dhe i hudh që shtu t'i gjunë mrapa se gjithmonë me ndonë për fëmi, qa do t'bëhet me fëmi, qa do t'bëhet me familjen time, qa do t'bëhet nëse dhe gjënë stigma është kjo dikush, se ajo i ka fajet, gjithmonë i hudhet faj viktimës, e cila ajo është askush nuk pra, ka të drejt. Pra, kjo mirët si një sistem ndëshkimi... Ndëshkimi ndaj viktimës. Në vend që të mirët një sistem, unë po thamë nga opinioni, se jo nga institucionet. Institucionet absolut ne përmarin këta. Ne jemi trajnum, ne kemi sektore të veçanta specializume, që gjithmonë shkojmë nga i parimi, ta trajtojmë me dignitet plot, viktimën e cila i drejtojt policisë, tja të regojmë të drejtat e saja, dhe ajo mos të reviktimizohet. Është shumë e dhëmshme ku një viktim i drejtohet një institucioni, si domos policisë, ti të regoj si që ka i ka ndodhë nga antari i ngushtë i familjes, që deri ndoshta 10 vite, 15 vite e ka ndërtu atë familje. Absolutisht. Absolutisht. Zoti Mujku, çfarë? E ndjen edhe si ato dhe si dhëmshme, edhe si... si turp si marrë, se pra, normal që stigmatizohet edhe nga qytetarë. Kush janë njerëzit që më shumë të ushtrojnë dhunë brenda familjes? Cilët janë ata antarë të familjes? Nga ato që keni pasë mundësi të shini gjatë punës suaj? Po ne jemi ata të cilët përballemi në vazhdimsi me këto raste dhe roli i qendrës për punë sociale në këto raste është i pakontestueshëm. Për të larguar pak ndoshta prej dhunës familje për shkak se është edhe java e viktimave të trafikut, viktimave, pra fëmijët e viktima, atëherë do të fokusoj pak më tepër tek fëmijët, duke i lënë pak anash të rritur. Ata që vuajnë më së shumti nga e gjithë. Ata janë ata të cilët vuajnë më së shumti dhe format e ka pasoja. Pa dyshim se ka pasoja, mirë po tash do të qofë se lidhë mi drejt për drejt tek fëmijët, në gjitha rastet kur shfaqet dhuna në familje, mirë po jo vetëm dhuna në familje, po dhe rastet tjera kemi fëmi viktima. Kjo është ajo pjesa më e ndjeshme e punës tonë dhe ne për këtë arsye kemi si qendër për punë sociale kemi një sistem të organizuar që punojmë 24 orë në ditë, 7 ditë në javë. Prandaj kemi një telefon kujdestar dhe një punëtor social në dispozicion në çdo kohë, qoftë për policinë e Kosovës, qoftë për qytetarët të cilët kanë nevojë për shërbimet tona. Ne kur po folim për viktima në gjuhën apo në opinion më shumë në kuptohet dhuna familje. Mirë, po ne nuk kemi bëjmë tash vetëm me dhunën familje, por kemi edhe të trafikimit, që kemi fëmijë viktima të trafikimit, qoftë të prostitucionit, qoftë viktima seksuale, kemi fëmijë të cilët janë në situatë rrugë, kemi fëmijë pra të cilët i kemi në udhkryqe, në lëmosh kërkus, pas kemi pasur mundësi të flasim pikërisht për të temë në programin e mëngjesit ditën e premte, janë shtelluar më të vërtet këto çështje të fëmijëve që vuajnë pasojat e dhunës në forma të ndryshme.
Pra këtë të janë një pjesë, një gomë e gjërë, është është njësë ku fëmijët e bërbëjnë dhe është ashtë shumisë në të e pasë parasyshe mesatare në populatës apo rinin kosovare që i kemë dhe kur i shofëm këta fëmijë në semafor apo në lëkryqë apo në qitot pune ku gjdoherë janë dyshimet se këta janë të trafikum, atëre këto është fokusi janë maj madhë që qëtë punojmë në preventivë, në parandalim, jo vetë në shërëm. Sepse ne jemi duke punu në programe ndryshme të rehabilitimit, mirë po kryesorja për neve si shëshni edhe si institucion është që ti zhvillojmë programe të cilat që janë preventuse, pra ato të cilat të parandalojnë, sepse shumë ma letë është me parandalua se me shëruhe. Pra ndaj edhe këtë gjallë dhe ta shfrytëzojmë, edhe për me zyres prokurorit shtetit, edhe policisë Kosovës, edhe shëshni civile, edhe gjitha institucionit që promovojmë sa më tepër që mos të ushtrohet asë një loj dhune apo mos të viktimizohen fëmija ta. Zëtë Kastrati, qëfar ndodhë me personat që raportohen cilët kanë ushtruar dhune? Sigurisht në rastet që vinë tek ne janë të shumë të ashtu si që thanë edhe parafolësit, ne si zyreve prëmë në 7 regionet Kosovës, ashtu si që është e vendosur edhe prokuroria në 7 regione, dhe ne kemë zyrtarë të trajnuar edhe të specializuar për t'i trajtuar dhe për t'i ofruar shërbime direkte për këto kategori. Tek rastet e dhunës në familje, ligje dhunës familje i përcakton disa masa mbrojtëse që ka parapar dhe është obligim i mbrojtësit të viktimave që është pjesë e zyres tonë, që t'ja sqaroj drejt viktimës këto të drejta, në basë ligjet. Dhe normalisht, së pare a i ka një raport, apo ajo ka një raport policie, vjerë në zyren tonë, i merë shërbimet e nevëshme, së bashku me mbrojtësin, me pëlqimin e viktimës, e përpilon një kërkes për urdhë mbrojtë dhe dërgohet në gjykatë. Ajo që ka mund të them me shumë përgjithësi, se edhe këshili gjyqësor, po edhe këshili prokurial ka caktuar tani gjyqtarët edhe prokurorët adekuat. Më thonë, në 7 prokurorë janë të caktuar a 7 koordinatorë prokurorë që miren me rastet të dhunës familje, po ashtu edhe në të gjitha gjykatat e Kosovës janë persona të themi më të specializuar, janë gjyqtarët veçantë që miren vetëm me kërkesat për urdhë mbrojtje. Dhe në kohën e fundit, në këto 2-3 vitet e fundit, sigurisht falë dhe vendisimit, po falë dhe legislacionit aktuali që ju ka dhonë, ju ka bëtë mundur, vërtet që këto viktimat të trajtohen me prioritet. Më thonë, nëse një kërkes për urdhë mbrojtje, që është një mas urgjente që mund të bëhet në mëngjes nga mbrojtësi viktimave, gjykata mbranda ditës e thratë seancën dhe këto viktima i marin shërbimet e nevejshme. Kjo është vetë... Ka raste për shumë të brenda një familje, raportohet dhuna, dhe më pas janë të detyruar për arsyet të ndryshme që përsërit jetojnë brenda të njëjtës hapsirë, në të njëjtën shtëpi, ka gjasa të përsëritet kjo, si do të mbikëqyrët rasti? Në momentin kur një gjykatë lëshon një urdhër mbrojtje, një vendim, të dhe një aprovimit, një kërkeset të urdhër mbrojtje, janë masat të cilat janë të parapara dhe varsisht normalisht se gjyqtari duhet të shetë parasysh të ketë gjitha rrethonat. Aty ku ka mundësi, nëse kryesi dhe viktima kanë një shtëpi me dy hymje, pa marëm shamë, ka mundësi që njërën hymje të shfrytëzoj viktima me fëmijët njërën hymje kryesi. Apo në rastet të caktuarat të janë ndaloj, deri në një distancë të caktuar të mos i ofrohet, dhe në momentin e lëshimit të këti vendimit gjykata e obligon policinë e Kosovës, mbrojtësin e viktimave dhe qendrën për punë sociale, që ta përcjell këtë rast dhe automatike shkelja e këti urdi për mbrojtje është vepër penale dhe me këtë obligohet policia që mas shkeljes të urdi dhe me thonë kryesit të arrestohet automatikisht dhe normalisht vazhdojnë të mandej procedura tjera penale. Por, për thëmë sistemin në Kosovë tani është mjaft mirë i avansuar në infrastrukturë ligjore, kemi një ligjë të veçantë për dhunë familje, që është nga viti 2010, ma heret kishëm një regulore, por që nuk i ka mbulu, nuk i ka plëcu gjitha standartet, ashtu të themi, për mi trajtu adekuat këto viktima. Tani me këtë ligjë është përmbushur këj kriter dhe viktimat e dhunës familje vërtet mbrohen në basë këti ligjë, a kemë bom jaftë dherin këtë kohë, sigurisht që këto fushota të regojnë që vërtet e ndë duhet në Kosovë, normalisht që zyra kërë prokurorit qytetit në vazhdimësi është në përkraje edhe të akterve tjerë edhe të ndimoj në sensibilizim të opinionit, për këtë në bashkëpunim edhe me ambasadën amerikane e organizojmë këtë javë, një që të depërtojmë të gjithë ata që nuk ka njëri që egzistën një mekanizëm, është një zyre për mbrojtje të viktimat që miret ekskluzivisht me mbrojtjen e të drejtave të viktimat të krimit dhe është zyre model për rajonin, për shkak se një model i tjilë është model amerikan që ende në rajon nuk ka gjithë shtrirje,
po shpesojmë shumë shpejt që në Shqipëri do të jetë veç kjo zyre themeluar në këtë vetë që marr hapat e parë dhe vendet e rajonit do ta marrin si model Kosovën për të mbrojtur viktimat e këtij. Mund të themi se në këtë aspekt jemi qëndroj mirë, të paktën me legjislaturë. Sigurisht me legjislaturë, por edhe në aspekt të stafit edhe të njerëzve, domethënë infrastrukturës humane, kështu të themi, deri më tani kem staf mjaftueshëm edhe neve nuk na ka ndodhur që një viktim për ndonjë arsye apo tjetër të kërkojë ndihmë dhe të mos marrë shërbimet e nevojshme, jo vetëm nga zyra jon, por edhe nga policia dhe nga qendrat për punë sociale dhe aktet e tjera shoqëria civile në këto raste që ofrojnë strehim për këtë kategori, në ato momente kur nuk ka zgjidhje të kthehet viktima në shtëpinë e vet. Në shtëpinë e përbashkët, megjithatë, zoti Mujku, cilat janë rastet që janë më të vështira për të trajtuar pikërisht se persona që kanë pësuar dhunë nga familjarë e tyre duhet jetojnë përsëri bashkë. Cilat janë rastet më të vështira që jeni përballur? Gjitha rastet, ashtu siç tha edhe më herët edhe zonja Tahir, gjitha rastet janë të vështira në fakt. Mirë, po secili rast i ka specifikat e veta dhe ka një natyrë të veçantë. Rastet më të vështira janë ato të cilat janë recidiviste, pra të përsërishme disa herë, dhe edhe përkundër një aktiviteti apo një pune që u zhbën nga ana jon, ato raste vazhdojnë të përsëriten. Në sa për informacion që ujnë, sepse ka statistika ndryshme të cilat publikohen sot në media, që çdo e treta grua pëson një lloj dhune, apo diçka në raporte ndryshme, që ndoshta edhe janë një lloj dhunës më të lehtë. Mirë, po ne në Prishtinë kemi dikun mesatarisht 50 raste dhunës pranë vitit, dhe sa për informat gjatë vitit kaluar kemi pas 23 raste nga ato të cilat kanë qenë veshtrehume. Domthonë kanë qenë të detyruar të largohen nga familja, ku 5 prej tyre kanë qenë pa fëmijë, kurse 18 kanë qenë me fëmijë. Që do të thotë se është mjaft shesus edhe kjo informatë, sepse kemi të bëjmë me rastet kur nana detyruohet si viktimë, edhe mos të largohet bashkë me fëmijën nga shtëpia. Në këto raste kemi pas 22 fëmijë të cilët kanë qenë gjinisë mashkullore 12 vjet fal, dhe kemi pas 6 vajza të cilat kanë qenë po ashtu viktima. Mirë, po gjatë kësaj periudhe kemi pas edhe viktima të cilat kanë qenë natyrës tjetër, të cilat kanë qenë të mitura, të strehume, edhe 3 prej tyre kanë qenë shtatzane të cilat edhe kanë braktisë fëmijën. Për shkak të tyre dukurive të cilat po ndodhin. Roli i qendrës për punë sociale dhe i punëtorit social në gjitha këto raste është të bëjë një sanim të marrëdhënieve bashkëshortore dhe të bashkojnë familjen. Pra shërbimi kryesor primar i joni është bashkimi familjar. Mirë, po në raste kur nuk mund të bëjmë zgjidhje, nuk mund të arrijmë deri te ky shërbim, atëherë ne jemi të obliguar bashkë me mbrojtjen e viktimave të jemi pjesëmarrës në secilën seancë. Mirë, po në raste të veçanta të trajtojmë fëmijët, sepse si pasojë e dhunës vjen deri te divorci, pastaj shoqja e besimit të fëmijëve, ku i beson fëmia, pastaj realizimi i kontaktimeve i cili realizohet po ashtu në qendër për punë sociale, e shumë punë e cila është do të bëhet nga ana e punëtorëve social profesional. Sigurisht kam shumë pyetje për të realizuar, po minutat nuk më lejojnë për këtë gjë, por do doja të flas me ju kapitene Haxholli, nëse ka pasur ndonjëherë edhe raportime të pavërteta të dhunës, sidomos në familje. Ta shpëllidhëm se këta dy dhanë statistika janë bashkëpunëtor të ngushtë policisë, se gati policia është e para aje që takohet apo viktima që merë informacionen edhe që reagon këto raste. Mirë, po vetëm nuk mundet me këto raste. Zakonisht qendra për punë sociale thirret aty kur ka të bajnë fëmi, edhe me një raport normal që i dërgohet qendrës në sanimin e problemit, si të është, se të gjithë jemi që të arrujmë një familje të shnush, jo një familje me dhunë, sa ty ku ka dhunë, edhe fëmija rritën e dhunë, dhe nëse me në dha ta banë potencial e shkaktar dhunës apo një formë tjetër. Ka dhe raste, ju të rajshme, nuk ka raste, mirë po policia e ka ato informacionet se qëfar ka ndohë. Dhe kur djenë viktima dhe kryesi, ne të gjithve ja u lexojmë të drejtat e tyre. Edhe pavarësisht se është viktimë, i thojmë ti duhet ta thuash të vërtetën, se nëse dele ajo e pavërteta, atëherë do të iniciojmë rast ndaj teje. Kështu që unë nuk kam pas asnjë rast të tillë, e cila ka ardhur dhe ka inskenuar një rast, apo ka raste që inskenojnë kur humbin ndonjë shumë parave në bastora, apo qysh marë së tunë familje nga babaj, apo nga dikush tjetër. Mirë, po të vjen një grua dhe ta inskenoj një rast, se ka pas dhunë nga bashkëshorti, apo dikush tjetër, nuk ka pas raste. Ka pas ndoshta një mas marveshje shumë e vogël, është marë informata, marë deklaratat, janë marë të gjitha procedurat të cilat i ndjek policia, nuk ka pas elemente
të ngritjes së kallëzimit penal, është njoftu qendra dhe është bashkimi i familjes, kanë filluar një familje shumë të mirë dhe relacionet kanë qenë shumë të mira. Unë edhe më parë thashtë dhe gjithere thamë se asë një viktim nuk i drejtohet policisë. Jo e dini se policia nëse ka shku para një derës edhe pësa është, ne jemi vetëm institucion që e bajmë mbrojtjen dhe sigurinë e qytetarëve dhe tjetës edhe të pronës. Edhe kur ta shef qytetarin e automjet policisë, me njëherë stigmatizot apo thot pse i ka shku atit edhe kështu, edhe ajo grua, pse do t'i drejtohet policisë kur... Nëse nuk do t'kishte nevojë. Nëse nuk do t'kishte ndo një rast. Por, nuk mund ta injoroj edhe këtë çështje, sepse dëgjuam edhe nga telefonuesit në fillim këtij emisioni, a ndryshon kodi i traditës shqiptare, meqense po i referohet shumë shpesh shoqëria, me legjislaturën fuqinë në Kosovë, pikërisht për këtë çështje, për në këtë raport? Unë mendoj që nuk ndryshon, për shkak se rrethon, ajo ndryshon varësisht prej rrethonave që sillen. Në këtë aspekt unë mendoj që parafolësit që thanë, duke po neve tre profesionistëve që miremi me rastin, nuk kishin të drejtë, thamë ashtu shumë sinqeresht, për shkak se ekziston dhunë edhe ne jemi zyrtar institucional që nuk jemi ata që prodhojmë statistika se s'kem nevojë për raste. Ku është ai fat që ne të kemi sa më pak raste? Do thonë, ideja e zyrës tonë edhe të tjera nuk është që të sajojmë raste, por thjesht ashtu siç e tha Bebiu, në mandatin tonë nuk është sanimi marrëdhënie, por është në mandatin e qendrave për punë sociale. Mirë, po asnjë institucion, as institucionet e drejtësisë nuk janë ata që dojnë për shembull një fëmijë të rritet të jashtë familjes biologjike. Ku është ajo e mirë që të kemë mundësi që marrëdhënie të tilla sanohen? Megjithatë, kur ekzistojnë raste të tilla, është roli i organeve drejtësisë që ta vënë ato në vend. Do thonë, normalisht që te ne pas luftës është pak vështirë të pranohen disa gjana, është emancipimi më i madh i femrës, i gruas, ka liri ndoshta më tepër. Mirë, po kjo nuk nënkupton që liria nuk ka dhe përgjegjësi. Do thonë, në këtë drejtim normalisht që duhet të jemi të përgjegjshëm, se përveç të drejtave kemi edhe obligime. Kemi edhe ne si bashkë, po kanë edhe femrat. Thonë, përveç të drejtave, na lidhin edhe obligimet. Edhe nëse këto i bëjmë në një barazpesh, atërë sigurisht që nuk do të gabojmë asë një në pole, asë ana e gjinisë femrore, e asë një të gjinisë mashullore. Me thonë, se cila familje e ka një regull në shtëpjak, ashtu të themi. Po edhe në ligjë janë të vendosra në basë ligjët, me thonë, disa kriterë me të cilat nëse shkiren ato duhet kryesit të dëshkohet. Në këtë aspekt, zyra jonë mundohet vazhdimisht që të informoj opinionin, thjesht edhe me fushata vedisuse një javë, kemë një linë papages që është 24 orë në shërbim për gjitha këto kategori dhe numri është edhe nga vala dhe epko, ku ata gjithë që kanë nevoj të marrin do një informat qoftë ligjore, të qoftë do një këshilë mund të marrin informata nga përmes kësaj linje që është papages. Andaj, unë përmes këti emisioni themë gjithë qytetarët që kanë nevoj, qoftë edhe për një konsult, mos hezitojnë në asë njërën prej institucionave, se vërtet një kemë personat të përgjeshëm dhe zyra e jonë në bashkëpunim edhe me aktorët e tjerë do të bëjë të pa mundurën që thjeshtë të dilet në ndim. Nuk jemë të interesuar që vërtet të kemë dhunë, ku është e mira që mos ketë dhunë, mirë po dhunë andodhë dhe në shtetet ma të zhvillume. Bëto nuk është vetëm Kosovë ajo që atakuat në dhunë. Ne kemi qenë në vizitat të ndryshme të shkëmbimit, edhe sigurisht edhe prej vendeve shumë atë zhvillura ka edhe dhunë familje, ka edhe trafike me njerës, ka edhe forma tjera. Mirë po Kosova si vendi dojnë pas luftet, më thonë, deri tani ka rrita stabilizoj infrastrukturën ligjore. Tani edhe kapacitetet humane i ka stabilizu të themi, kemë nevoj normalisht që gjithmonë ka nevoj për përvoja shtes. Nësot ishim në një trujez ku kishim në debat edhe një prokuror nga shtetet e bashkurat Amerikës që pikrisht ambasada Amerikane ka siel këtu dhe përvoja e prokurorit Amerikanë sigurisht që për shumë prokurorve tonë u për... Korespondonte me atët Kosovës. Me thonë, jemë në një trend në këtë aspekt, mirë po varet prej anës se si i qasim edhe sa kemë mundësi qoftë edhe financiare. Ne këtë vetë për herë të parë kemë miratu ligjin për kompenzimin e viktimave.
Deri më tani ne nuk kem pas një ligj të tillë që kompenson. Kjo është një temë tjetër që patjetër duhet diskutuar në studio sepse derivojnë shumë tema që duhet diskutuar pikërisht në lidhje me që dalin nga dhuna, pastaj trajtimi i viktimave të tjera. Minutat ishin këto, unë ju falenderoj shumë që erdhët. Zoti Kastrati, kapiteni Haxholli dhe zoti Mujku, faleminderit shumë që erdhët sot.